Kursojmë këto mende më gjerësisht, duke mbetur me zhvillimin ende të minutave të fundit, pasi një operacion i madh antidrogësh duke zhvilluar në Tiranë, por dhe në shumë qytete tjera të vendit, shtrirje edhe deri në Sarandë. Operacioni vjen edhe në këto momente që ne po flasim nga ajri dhe nga toka, ndërsa më sot janë vënë pranga mbi 200 persona, numri i urdhër arresteve të prera të lëshuara pra për Tiranën, për kryeqytetin është më i madhi dhe ka 6 muaj hetime që zhvillohen për të arrestuar shpërndarës të lëndëve narkotike. Kolegun Sokol Dema e kam sërish në komunikim drejt për drejt. Sokol, të përshëndes, shumë detaje në fakt janë zbuluar që nga komunikimi parë që ne bëmë në orën 8 mëngjesin lidhe me këtë ngjarje, çfarë mund të përcjellësh, operacioni vijon edhe tani që ne flasim? Përshëndetje edhe një herë tjetër. Andi, pa diskutim, vetëm pak çaste më parë kanë vjuar pra të vinë në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës edhe furgonë të tjerë të cilët sjellin pra të arrestuar në kuadër të një vendimi pra të firmosur nga ana e gjykatës së Tiranës me kërkesë të prokurorisë për 120 urdhër arreste, 112 prej të cilëve duhet të ekzekutohen. Pjesa më e madhe e tyre, të paktën më shumë se 80, raportohet se janë ekzekutuar deri në këto momente, teksa në totalin prej 120, pra që janë të firmosura, 8 urdhër arreste me sa duket janë persona të cilët janë arrestuar edhe më herët. Megjithatë, operacioni në fjalë që është shtrirë vetëm në Tiranë vjen të jetë paralelisht në zhvillim edhe në disa qytete të tjera të vendit, normalisht në kuadër të prokurorive të tjera të rrethëve dhe policive të qarqeve të tjera, por në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, me sa duket është koordinuar të mbahet në të njëjtën ditë dhe të zhvillohet pra deri në këto momente. Të raportuara janë më shumë se 200 pra persona të cilët janë arrestuar në të gjithë vendin, në qytete të ndryshme nga veriu në jug. Pa diskutim që deri në këto momente raportohet për kapje të sasive të mëdha të lëndëve narkotike, kryesisht të kanabisit me doza të vogla, me qindra doza, por po kështu edhe me sasit konsiderueshme të kokainës. Burime pranë policisë, paktën për në kryeqytet, bëhet me dije se ditën e sotme është arritur që të lokalizohet edhe sasi lëndë narkotike e cila vinte nga jashtë, të paktën sintetike, siç raportohet nga disa burime, një lloj droge e re, gelatinoze, për të cilën pa diskutim pritet të ketë edhe një konferencë më vonë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, e cila do të flasë pothuajse për të gjithë aksionin e shtrirë pra në të gjithë vendin. Nga ana tjetër, në kryeqytet, të paktën është shtrirë operacioni në të gjithë Tiranën, duke filluar nga Vora në Kambëz, në zonën e shkollës së bashkuar, deri në afërsitë të qendrës dhe pa diskutim nuk mund të lihej pa përfshirë edhe zona e Shbllokut, ku normalisht pjesa më e madhe e antarëve të grupeve kriminale shesin pra dhe tregtojnë lëndë narkotike. Sokol, një pyetje që duhet bëhet që në komunikimin në orës 8 ishte në lidhje me dyshimet e mundshme për një efektiv policie si dyshuar apo bashkëpunëtor me këto grupe kriminale. Ka rezultuar një tillë në Elbasan, është i vetmi apo ndoshta edhe në qytetet e tjera mund të ketë, le të themi, personazhet të njohur apo punonjës shtetit që kanë bashkëpunuar me këto grupe të trafikut dhe shpërndarës së lëndëve narkotike? Në fakt, deri në këto momente, raportohet të paktën vetëm në Elbasan përfshirja një efektivi policie, Sajmir Hysa, i cili tashmë është arrestuar nga ana e policisë. Megjithatë, nuk jepen detaje nëse kemi të bëjmë apo jo me emra të tjerë. Efektive është policia të përfshirë kryesisht në zonat të tjera, jo vetëm në Elbasan, por sidomos edhe në Tiranë. Burimet në fakt bëjnë me dije dhe saktësojnë që në lidhje pra të paktën me operacionin e Tiranës dhe me 112 urdhër arrestet që kanë qenë për të ekzekutuar ditën e sotme, ka patur një vëzhgim të gjerë që prej më shumë se 6 muajsh, i cili është arritur të dokumentohet përmes blerjeve të stimuluara, përmes provave konkrete dhe përgjimeve të cilat policia dhe prokuroria e Tiranës dhe sidomos sektori kundër narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës i kanë ndjekur këmba këmbës për të garantuar dhe për të siguruar pra provat konkrete në lidhje me operacionin në fjalë. Deri tani raportohet se pjesa më e madhe e tyre kanë qenë personazhe të cilët janë marrë me këtë aktivitet edhe më parë. Megjithatë, për sa i përket identitetit pra të këtyre personave në Tiranë por edhe në rrethe, pa diskutim na duhet të presim edhe
një konferencë cila pritet të zhvillohet në orën 11:30 në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës për të dhënë detaje më konkrete në lidhje me këtë operacion të gjerë, pra të zhvilluar në Tiranë dhe në disa qytete të vendit, përfshirë këtu Vlorën, Durrësin, Shkodrën, Korçën e Mëgjerë, Elbasanin e Mëgjerë. Mirë, faleminderit. Faleminderit Sokol për këtë komunikim. Faleminderit.